Kryetari i Komunës së Gjakovës Mimoza Kusari Lila mori pjesë në mbledhjen e rregullt të Komitetit për Politikë dhe Financa dhe prezantoi planin e punës për vitin 2017. Ajo ka përmendur disa nga projektet më të mëdha të para të realizohen në vitin 2017, projekte që pritet të nisin këtë vit dhe projekte të nisura në vitet e mëparshme, siç janë projekti për ngrotoren e re, për impiantin e ujrave të zeza, pastaj projekti për rjetin e ujit të pijes dhe për disa fshatra të komunës së Gjakovës, projektin për eficiencën e energjisë elektrike që përfshin rinovimin dhe ndërtimin e aneksit të ri të objektit të komunës si dhe rinovimin e disa shkollave fillore dhe të mesme të Gjakovës. Është para pa që si vjet të fillojmë gradualisht punën edhe me organet të nivelit qendror në krijimin e fondit komunal për ndihmë emergjente. Jemi komuna e cila në mas, në numër më shumë t'i kemi ndihmu, përveç komunitetit minoritar, gjithashtu edhe komunitetit shumic, në ndërhyrjet emergjente, në largim nga shtëpit ku janë reziku dhe vendosje në objektet qiranë cilave ka marrë komuna. Dhe më thë, nivel Kosovës prim me asistencë sociale të familjeve, por shihet që kjo duhet jetë një fond i veçantë, i cili do të mundësoj strehim, ushqim dhe veshmbathje në situatat cilat po ballafaqohemi ko pas kohe si komunë. Kryetaria Kusari Lila ka njoftuar se gjatë vitit 2017 do të fillojë edhe ndërtimi i objektit të ri të qendrës kryesore të mjekësisë familjare, ndërtimi dhe asfaltimi rrugëve Bujar Roka, Muarrem Domi e shumë rrugë të tjera. Ndërsa përfaqësuesit e subjekteve politike patën pyetje e sugjerime për të. Rritja e numrit të biznesëve të reja dhe mirëmbajtja e atyre ekzistuese. A ka për strategjie si parashihet të rritja e numrit të biznesëve të reja? Unë i shoh këtu disa projekte që keni paraqit ju dhe ajo që kanë bënë unë skeptik numrit tyre i madh, por shifrat e tyre të vogla se si do të mrinë ato të realizohen gjatë këtij viti. Sepse këtë kemi shifra për 5.000 euro dhe i të më e modhe 70.000 euro, plus dhe disa të tjera si qënë pa asë një emërtim të kodit, ku nëse i mbjet dhe shtrikat e shifra janë në duatë i gjusë milioni euro, dhe thjesht janë veç sanimi rrugve, sa ndërtimi urave dhe anë që atjetë dhe në shumë. Urej që të përmbyllën të gjithë dhe dojmë të gjithë në të knashën me këtë projekt për këtë plan vjetor të vitit 2017, kualitetit tjetës të qytetarëve tonë. Pyetjeve të antarëve të këtij komiteti ju përgjigj kryetarja. Duke po, që se si vjet edhe Demosi ka kriteret shumë strikte të administrimit projekteve për shkak se është vit zgjedhor. Dhe ne gjithë duhet i përfundojmë këto projekte deri diku muaj qershor korrekt, se nuk dojnë edhe ata që me hyn stihin e fushatës, me qenë si qeverisë zvicrane e përfshime në proces. Kështu që kemi pas afate kohore që deri me 20 dhjetor të vitit kaluar të kemi projektin e finalizuar dhe dorëzuar, nëse i pas 19 projekte të 19 projekte të dashmi dorëzuar të finalizuar, që deri në fund të shkurtit të kemi kontratat e nënshkruar, domethënë Bujar Roka tash është në tender, tenderi veç është i shpallur. Edhe natyrisht që deri në muajin qershor tash varet edhe prej operatorëve, po mundësisht në formën optimale me qenë projektet e kryme. Në kuadrë të ujtë pjesë, na kemi diskutuar edhe njëherë këtu në asamble për zonën e Hasit, për shkak klarësisë që i ka, nëse si qenë fshat Hasit ose fshatra që i përmende, zgjidhjet parashien të bëhen individuale, se duhet bëhen me pompime. Ka qenë edhe një premtim të të njëjtën kohë për shkak pozicionit, ku kemi sot që janë kryesorët e mjekësisë familjare, që është një fytyrë ngushtë në aspektin urbanistik që ka një lidhje, ku në basë një vizitë edhe të ministrit, po edhe të sekretarit permanent, mi marrë vesh që projektet që ne kemi, përveç që kemi fës, do të kemi një mbështetje, drejtori e ka dorëzuar të këtë projektin për skrinimin e arsyeshëm të karcinomës qafës mitës, që faktikisht është një projekt që plotësohet edhe me ato të mamografit. Do thonë edhe ky do të jetë projekt i cili do të shkon gjatë këtij viti. Tre gjëra për mua personalisht janë shumë të rëndësishme, ato që secili këtu në këtë shëndet si parti politike, po edhe si asamblesë duhet më mbur me ato që projekti i ngrëtorës ka shku. Do thotë ka marrë drejtimin e vet, që është një ndërmarrje publike lokale e cila faktikisht është për nisjet një rrugë stabilitetit. Ndryshe, mbledhja e radhës së KPF-s ka vazhduar dhe me pikat e tjera të rendit të ditës dhe mes tyre edhe diskutimi i draft planit për banimin social në komunën e Gjakovës, si dhe shqyrtimi i draft rregullores për themelimin, funksionimin dhe përgjegjësitë e njësisë për menaxhimin e çarshisë së madhe në Gjakovë.